Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, një lloj si idhulli i tij Putin, qëndroi ushtarët që masakruan me qindra civil në Buça. Ditën e sotme ka dhënë medalje për zyrtarët serb që u larguan nga institucionet e Kosovës. Kjo lëvizje nga Vučić provokon Kosovën e ndërkombëtarët dhe shpreh qartë se Beogradi zyrtar fshihet pas largimit të serbëve nga institucionet e Kosovës. Vučić nderoi me medalje ish drejtorin e drejtorisë rajonale të policisë së Mitrovicës së Veriut, Nenad Gjuric, dhe shefin e operacioneve rajonale të kësaj drejtorie, Aleksandar Filipović. Ju bindët vendit tuaj, edhe kur nuk jeni pajtuar me vendimet e ti. Keni bërë ato që ju ka dashur zemra dhe jeni sjell mender, kur i penguan të kryeni detyrën, theksoi Vučić në presidencën e Serbisë në Beograd. Sipas tij, autoritetet në Kosovë, duke zbatuar vendimin për riregjistrimin e makinave, kanë dashur të shkaktojnë incidente dhe të poshtrojnë popullin serb. Serbët në Kosovë vazhdojnë të dorëzojnë dorëheqjet e tyre në institucionet e Prishtinës pas vendimit për targat. Pas përfaqësuesve politik, policëve, gjyqtarëve dhe prokurorëve, sot dorëheqje kanë dhënë edhe zyrtarët e lartë të komisioneve komunale zgjedhore. Ndërkohë Vučić ka bërë të ditur se në dy ditët të ardhshme do të vizitojë Parisin, ku tha se do të takojë presidentin francez Emmanuel Macron dhe zyrtarë të tjerë evropian me të cilët do të bisedojë për situatën në Kosovë. Vučić tha se autoritetet në Kosovë, duke zbatuar vendimin për riregjistrimin e makinave, kanë dashur të shkaktojnë incidente dhe të poshtrojnë popullin serb. Ai nuk solli ndonjë provë që do t'i mbështeste këto pretendime. Më 3 nëntor, autoritetet e Kosovës ndaluan Gjuric, pasi ai refuzoi të zbatojë vendimin e qeverisë së Kosovës për riregjistrimin e makinave me targa të paligjshme. Pas kësaj, edhe zyrtarë të tjerë serb dhanë dorëheqje nga institucionet e Kosovës. I pyetur nga gazetarët se cila është armja e personave të larguar nga institucionet e Kosovës, Vučić tha se ata do të punsohen në organet shtetërore të Serbisë. Askush nga ata 3500 njerëz nuk do të mbetet në rrugë. Ne do të kujdesemi për të gjithë ata, tha Vučić, që nga pas lufta në 99-ën, në 4 komunat në veri të Kosovës të banuara me shumicë serbe, Zveçan, Zubin Potok, Mitrovice Veriut dhe Leposavić, qarkullojnë makina me targa të lëshuara nga autoritetet serbe, të cilat janë ilegale me ligjet në Kosovë. Qeveria e Kosovës me në krye Albin Kurtin, po përpiqet të bëjë riregjistrimin e tyre me targa të RKS, Republika e Kosovës, por shumica pjesëtarëve të komunitetit serb në veri refuzojnë ta bëjnë këtë. Ata kanë edhe mbështetjen e Beogradit zyrtar, i cili këmbgul në targa neutrale ndaj statusit të Kosovës. Bashkimi Evropian dhe SBA-ja i kërkuan Kurtit shtyrjen e riregjistrimit të makinave, por Kurti ka përgatitur një plan prej 3 fazash, i cili filloi të zbatohet më 1 nëntor dhe do të përfundojë në prill të vitit të ardhshëm. Në fazën e parë, shoferët e makinave me targa të paligjshme qortohen. Në të dytën gjobiten me 150 euro dhe në të tretën do të kërkohet të pajisen me targa provuese. Nga 21 prilli, ndërkaq në qarkullim do të lejohen vetëm makina me targa RKS. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.